Edhe sot e kam vazhduar takimet e grupeve të punës të katër partive më të mëdha politike në vend të dhe ekspertit ndërkomtar Peter Van Hoyt. Nga burime i zyrtare mësojës edhe sot në tavullin u gjithë në tema lidur me listën zgjedhore, ndryshimin e regulative zgjedhore, regjistrimin para praktis zgjedhës vesi dhe përbërgjën e Komisioni Shtetror Zgjedhor. Në takimin e sotëm është biseduar dhe për votimin e diasporës për përdalim nga tema tjera ku partit i ka në afruar qëndrimet, qëndrimet të redhë kësaj që është të palë dhe larkë kompromisit. Në takimin e sotë mërën pjesë dhe përvajësues të asociacioni qytetarën most, ku përra përvajësuesve politike prezentuan modelin për regjistrimin e votuesve aktiv, për zgjedhje si pas të cilëve qdo kushtë që dëshiron të votoj do të duhet para prakisht e para si votues. Me njëherë pas e prezentimit, e ne u larguam nga apsira ku partit të vazhdojnë me visedimet dhe, dhe për të bisedimeve, do të duhet të drejtoheni tek ata. të kata. Me gjithë atë dhe të rajon, këtu është të konstruktive si resursë dhe si ekspertisë të ndihmojmë në procesin e negociatave. E tërë kjo me qëllim që të gjendë cila të zgjidhje cila të qëllë besim në tërë këtë proces, ka deklaruar Aleksov. Bisedimet e për temat të njëta do të vazhdojnë edhe nesër, ndërsa të premë grupet e punës do të diskutojnë për emërimin e prokurorit special publik.